Si afrohen? Oh, hajde moj! Hajde moj bukuroshe këtu, hajde moj! Apo ke nevojë për mbështetjen e origjinalit, se ti Po ai është origjinali, ti je kopja më e shëmtuar. Po ti po flet me Juelën, moj vajzë. Po që në kush tjetër? Imagjinoj ça kapaciteti dhe çfarë ne mund të diskutojmë, kur ti vetëm ofendon. Po ti nuk vetëm ofendon. Ti je e paaftë në komunikim. Po ça tregove ti dje? Ça tregove ti dje, ama? Ti ishe duke munduar të mashtroj në çdo lloj forme deklaratën tënde. Po ti po mashtroj edhe Arbrin. Edhe Arbri tha kujdes, moj se je më mirë të heshtësh. Është kujdes më mirë të heshtësh. Jo, nuk të dëgjoj, se ti vetëm mashtron. Ose më mirë të dëgjoj që të të një klip, të gjitha gjërat e tua që i ke mashtruar, të dalin të vërtetat. Po, ku do dalin? Ku do dalin? Ku do dalin? Të dalin të gjitha mashtrimet e mia që s'kam bërë kurrë. Je sigurt? Që s'kam bërë kurrë. Jam 1000% e sigurt. Shko, ke mësu nga unë tani, me nxjerr klipet, rezume, quhen rezume. Nxjerr klipet? Zemra ime, Juela Nikolli nuk ka me mashtrime këtu. Juela nuk ka nxjerr, nuk ka... Një nxjerr klipe. Ah, të artikulo, sepse ti bie brenda me fjalët e tua. Unë gjithmonë kam thënë, do të dalë rezumeja, dhe klipet e tua, klipet e tua do të dalin, e të gjithë ofendu, si më dole vdiqe të dalë në dhomë të rrëfimit, Juela është ofenduse, ku kanë dalë ofendimi dhe konotacione që ti ke dhe. Kush të shtyu, moj, o mashtruse? Ke për ta parë, do sigurohesh? Bravo! Të lutem, po fjalën do marrësh përgjegjësi, harrove? Që s'doli asgjë kundi? Marrësh përgjegjësi, Juela. Apo do marrësh ti përgjegjësi për ato deklarata? Për ato deklarata, deklaratat e papërgjegjshme dhe të paditura. Kur nuk kam thënë asgjë të atyre fjalëve që ti thua. Në rregull, edhe do sigurohem për të gjitha mashtrimet që ti po ke bërë. Asnjë lloj mashtrimi, asnjë lloj mashtrimi. Ti e ke arrit deri këtu me manipulime dhe mashtrime. Ik tani. Bye baby girl. Hajde Barbie e zezë. Barbie e zezë? Barbie si shtrigë. Po ti mund të thush mu je lig, ti je një Barbie e zezë. Versioni më i lig i një vajze. Po, po. Ky është versioni... Ti je versioni më i lig i një vajze. Do të dalin, do të dalin të gjitha fjalët. Dhe do të dalin, si më nuk po dalin ku në ofendimet e liga që unë të pas kam bërë ty. Apo i ke paranoja në kokën tënde, se janë fjalët që ti më ke thënë mu. Bye, ik tani. O Juela, bën dot një bisedë me tone të ulta? Jo, sepse je gënjeshtare e niveleve më të ulta. Prandaj, je vajzë pa pikën e karakterit dhe e ke humb fytyrën tënde. Kupton? Zot na ndihmo e na ruaj, o mos ta zoft rrugën gënjeshtrat e kësaj vajze ça të ça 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 pret me të bo Selin Kreveti në këtë Big Brother. Ça pret me bo Selin Kreveti. O i di ky burrë mashtrimet e tuja o nuk i di njeri këtu moj. O vajzë e dashur. Po ti nuk ke fytyrë të flasësh për gënjeshtra dhe mashtrime. Vazhdo e përdor ato për vota, vazhdo i përdor.